Ministri për Evropën dhe punët e jashtme Igli Hasani ka përkujtuar një jetorin e sulmit terrorist të Hamasit në Izrael përmes një postimi në rrjetin social X. Hasani thekson se Shqipëria është vendosur në thirrjen e saj për lirimin e menjëhershëm dhe pa kushte të pengjeve. Ne shprehim kushëllimet tona më të thella për familjet e viktimave dhe mbështetjen tonë të palëkundur për ata që janë ende në robëri dhe të dashurit e tyre, shprehet ndër të tjera ministri. Sa ka që bën thirrje palëve të përfshira në konflikt që të punojnë për të gjetur një zgjidhje, e cila garanton paqe dhe stabilitet të qëndrueshëm në rajon. 7 tetori shënoi një vjetorin e sulmit tragjik dhe të befasishëm të Hamasit në Izrael, i cili shkaktoi mbi 1200 viktime izraelite dhe më shumë se 250 pengje të marra nga ekstremistët e Hamasit. U besohet se sot e kësaj dite, pas një viti prej sulmit, mbajnë pengë ende rreth 100 pengje. Sa kaq bazuar tek të dhënat e autoriteteve palestineze në krahun tjetër, janë vrarë deri tani më shumë se 41.000 palestinezë si pasojë e kundërpërgjigjes që erdhi nga Izraeli.